Në vilën 24 do të pim një kafe me kampion. Është me mua Ina Bardi, kampione Body Fitness. Përshëndetje, mirë se ke ardhur dhe shumë urime kampione me titullin që ke marrë 2 ditë më parë. Po, sa ditë janë bërë? Shtunën. Ditën e shtunë, 3 ditë më parë. 3 ditë më parë. Ja akoma në emocionet e një kupe të një fitorie, apo tashmë? Po e shijoj, akoma po e shijoj edhe jam akoma të ajo pjesa e famës mbas kupës. Bukur. Dhe më pëlqen që të marrim më njëherë ato emocionet që vinë pas kupës, por edhe qëllimet e reja që vendosen më njëherë pas një mbritje jetë të suksesit. Besoj se ky suksesi të nxit gjithmonë më shumë motivim, për është motivim, është motivim më i mirë për të mbritur një tjetër hap më sipër. Dhe gjithashtu Marin Meksi, një sportist me kupa ndërkombëtare në këtë sport dhe diplomat. Përshëndetje Marin, mirë se ke ardhur. Aktualisht vijon të ushtrosh bodybuilding apo me titullin e madh me një titull botëror tashmë ke vendosur që të kujdesesh e të motivosh të tjerë. Si e ndan? Të dyja bashkë. Të dyja bashkë. Unë gati 25 vjet, një çerek shekulli që merr me këtë sport në mënyrë kompetitive dhe jo kompetitive, me titullin e madh do të bëra mbylljen, si të them, të karrierës time profesionale dhe pjesën, si të them, të kompeticionit. Aha. Marin, pas kemi një problem me mikrofonin në këto moment. Jo, unë do të vijoj bisedën me Inën. Si një mënyrë e natyrshme për të vijuar bisedën mes vajzash dhe do të zgjidhet më njëherë situata që kevi me mikrofonin. Ina, çfarë të bën ty një kampione? Cili ishte momenti apo cila ishte indicia e parë që ti more se duhet të ushtrosh pikërisht bodybuilding, body fitness këtë kategori? Duke qenë se unë jam marrë edhe me sport më përpara në kategori të ndryshme siç ishte crossfit-i. Thash, pse jo ta provoj edhe këtë pjesë në anën tjetër, e cila do shumë më shumë disiplinë se crossfiti dhe është një sport që realisht unë nuk e kisha menduar se do e bëja ndonjëherë, do të thënë që dilja në sken. Mora iniciativën, pse jo ta provoj. Dhe si që ka bodybuilding, regjimi ushqimor, po, shumë regjim, disiplinë shumë, ajo, ato vaktet me orare, proteinat, karbohidratet, yndyrnat e mira, edhe kalorit ti menaxhosh, si pas objektivit që ke. Është goxha sfid, është goxha sfid me veten edhe nga ana mentale, edhe sfid me tjerët, sepse nuk, do me thënë nuk e kuptojnë asë njëherë, në qërë se nuk janë vetë, nuk e kuptojnë asë njëherë se si funksionon e realisht edhe se sa vështërsi ka si diçka për të arritur ai qëllimi. Kështu shijon gjithë rrugën, që shija mbi tort është edhe shpërblimi në fund. Besoj që ky është suksesi. Kupa. Të shijosh rrugtimin. Absolutisht, mëson shumë. Mëson shumë sa edhe. Sa vite ke ushtruar crossfitin? Unë kam ushtruar, e kam ngjitur me fitnessin nga mbi pesha, pastaj kalova te crossfiti sepse ai historia jote që është shumë, shumë interesante. Gjatë, 14 vite nuk janë pak. Po. Kështu që po, midis crossfitit, fitnessit edhe sportet. Nëse më pyet sa vjeç ke qenë kur e ke nisur? E kam nisur 16. 16. Jam 31, kështu që dhe trupi yt ka pasur një transformim, total. Dhe përmirësim të jashtëzakonshëm. Absolutisht, absolutisht. E gjitha punë, e gjitha disiplinë, e gjitha, domethënë shumë vite pa u mbërzitur me atë që bë. Për të asaj që mund të mendohet, bodybuilding është një sport elitar. Është sporti më elitar, është zanafilla e çdo sporti tjetër, pa ndërtimin e muskujve ti s'mund bësh asnjë sport tjetër, domthonjë lëvizja motore e muskujve është baza e çdo gjëje tjetër, është një sport që lind që në antikitet, që mënyra se si grekët apo romakët e konceptonin perëndin të pasqyruar në skulpturat e antike, është gjithmonë ajo ideja e saj figurës me trup të skalitur. Më pas dhe e gjejmë këtë ndërtimin e trupit sërish në pjesën e ndeshjeve në arenat e mëdha të gladiatorëve dhe deri kalon në sport olimpike, tek domethënë pjesa e gjithë konceptit, gjithashtu dhe tek njeriu vitruvian, i cili është përsëri koncepti i gati trupit të skalitur me harmoni dhe me përpjestim të drejtë dhe derisa u shndërrua në sport po them kompetitiv.
që vazhdon deri në ditët kompetitiv, tona. Por edhe popullor. Shumë popullor, shumë popullor. Se kjo e bën shumë interesante këtë gjë. Vetëm në Tiranë janë mbi 300 palestra, llogaritsa në gjithë Shqipërinë, llogaritsa në gjithë botën dhe për të organizuara të gjitha nga Federata Botërore Bodybuilding dhe Fitnessit dhe me në krye presidentin Rafael Santonja që unë e them gjithmonë dhe në mënyrë satirike që barabitet me presidentin e Shtetit të Bashkuara për nga potenca, për nga popullariteti dhe gjithçka tjetër. Me sa kuptojmë, edhe në Shqipëri ka shumë të apasionuar, realizohen shumë, organizohen shumë kompeticione që vendosin për ball dhe të kuptojnë se ku janë krahasuar me të tjerët, personat që ushtrojnë dhe i kushtojnë bodybuilding. E vërtet, është një sport individual, por është sport kompetitiv dhe detyrimisht natyra njerëzore është e prirur për socializim dhe gjithmonë është pjesa pamore, është sport bukurie në fund të ditës, e bukurisë trupore, bukurisë si mashkullore as e femërore. Ndërkohë organizohen Federata Kombëtare Bodybuild dhe Fitness e drejtuar nga profesor Rando Kukeli ka zhvilluar në dy kompeticione në vit, pa. Një që është Kupa e Shqipërisë, tjetra që është kampionati kombëtar i Shqipërisë në Bodybuild dhe Fitness, ku bashkë me ne na bashkëngjitet dhe Federata e Kosovës me kampionatin kombëtar të Kosovës me idenë e krijimit të një lige të përbashkët dhe aty zhvillohet edhe kampionati mbar kombëtar, ku ka pjesëmarrës nga Shqipëria, shqiptar të Kosovës, shqiptar të Maqedonisë Veriut, shqiptar të Malit Zi dhe shqiptar të diasporës. Pra bëni bashkë në këto kompeticione. Gjithashtu në ndërtimin në tutelën e Federatës Bodybuild dhe Fitness ka dhe kompeticione të tjera që zhvillohen dhe si të forcës përgjithësi, siç është arm wrestling, pra mundja e krahut, powerlifting, që është tregarshi, shtanga shtrirë, deadlifti dhe squati, si dhe sportet të tjera që lidhen me strongest men, me ata njerëzit e fuqishëm që ngrenë gurë, të rreqin kamion, vagona, i keni parasysh, kemi parë dhe në që janë sporte me kryesisht me origjinë të Shtetit të Bashkuara. Kështu që bëhet një gamë e gjerë. Ndërkohë, kalendari i Federatës Botërore të Bodybuilding dhe Fitness është një kalendar mjaft i gjerë, ka gara ndërkombëtare thuajse 2-3 gara në muaj. Kështu që ne kemi mundësi, janë shumë të shpeshta për arsye se vetë numri sportistëve sa vjen dhe është në rritje, si në elementet të mashkullore, ashtu dhe në elementi femëror, dhe deri tek elementi i njerëzve me aftësi ndryshe. Tashmë sporti ku ka dhe në Shqipëri, dhe në këtë garë morën pjesë një sportist nga Shqipëria dhe një nga Kosova, ku theksoj se sportisti nga Shqipëria ishte me karike me rota dhe dha edhe një spektakël sportiv të jashtëzakonshëm me idenë e futjes së fitnessit, të lojrave të fitnessit, aty që quhen fit game në olimpiadat për të bërë sport olimpik. Sa motivuese, edhe frymëzuese, edhe personat me aftësi ndryshe që mund të bëjnë gjithçka edhe në këtë sport, i cili është parë gjithmonë si ai personave që kanë fuqinë edhe trupin që e adhurojnë të gjithë, që e dëshirojnë të gjithë. Ina na tregoi pak më përpara që duhet një disiplinë e arzakonshme, por edhe një stil jetese i cili ka një kosto të caktuar. Dhe më habit fakti që ju thoni, pavarësisht kostove që ka, për ta ndjekur ashtu siç duhet, radhët e të interesuarve dhe atyre që e duan dhe përfshihen, vetëm rriten. Kërkon vullnet, kërkon pasion dhe kur ke pasionin t'i arrin çdo gjë. Pra, dhe pse vetë niveli ekonomik, financiar i vendit ton është në nivele të ulta, përsëri sportistët të cilët janë shumë pasionant arrin të gjejnë mënyrën dhe mundësinë për ta bërë këtë sport brenda modestisë së tyre, por me arritje të mëdha, që do të thotë të bësh live, ta kesh lifestyle, ta kesh stil jetese, bodybuildingun edhe fitnessin, në radhë parë është jetë e shëndetshme, por për të jetë e shëndetshme vjen me një kosto të madhe financiare. Përveç kohës që ti të kërkon, përveç pjesës së shpenzimeve në ushqime, sepse ti konsumon ushqime me një kosto të lartë financiare, konsumon 7 vakte, 8 vakte në ditë. Ja, do ta tregoj pak Ina se si ushqehet edhe se çfarë suplementesh duhet të marr, proteina që janë shumë të rëndësishme. Edhe shpesh edhe të paragjykuara nga personat që kanë pak informacion për këtë sport. Absolutisht. Ina, si është një ditë e jotja? Sa herë duhet të ushqehesh, si ushqehesh, çfarë proteinash, çfarë suplementesh merr gjatë ditës? Është kryesorja, është proteina dhe yndyrnat e mira, plus edhe kalorive. Kalorit duhet të jenë... Je bën nutricioniste si për llogarit? Bësh, apo këshillosh me profesionist? Absolutisht, bësh edhe vetë, se dosdo, ajo që ushtron duhet ketë edhe pjesën kryesorja është ushqime, kështu që
Po e thënë thjesht, si nisë mëngjesi yt? Mëngjesi? Cila është gjëja e parë që ti merr? Proteina. Proteina është kryesore, yndyrnat e mira, me mas, gramatura. Proteina në ushqim është... apo proteinën e tretur, domethënë atë që kryesoria është ushqimi, në bazë të ushqimit, nëse ti nuk arrin ta plotësosh me ushqimin normal, atëherë normale do të vinë ndihmë dhe suplementet, që janë një ndihmë shumë, po shumë e madhe krahasuar me gjithçka tjetër. Kështu që edhe vaktet janë të kopësitura sipas synimit që ke, edhe kalorit, edhe gjithçka domethënë. Është të kopësitur e gjitha. Që ka e mirë organizuar? E mirë organizuar, sepse duhet, nuk arrijet leta i qëllimi që ti ke. E dua pak më të detajuar. Si duhet ushqehet një person i cili ndjek regjimin? Si ushqyer vet në kryet herës? Jo, unë jam ushqyer dhe vazhdoj të ushqehem, pavarësisht që nuk kam thënë, si të them, stop pjesës kompetitive për t'u hap, për t'i hapur rrugë sportistëve, kolegëve të tjerë. Po normal, se po të dalësh çdo vit kampion, çdo konkurs kampion, atëherë duhet të bësh një hap brapa në një moment të caktuar. Për të modestisë, nuk del dot, realisht nuk del dot, sepse është me një kosto shumë të madhe si financiare, si mund, si gjithçka tjetër, si psikologjike të bësh gara çdo vit. Dhe aq më tepër që dalin sportist gjithmonë shumë e shumë të mirë, për më tepër kisha si qëllim që të kaloja në pjesën zyrtare për të krijuar një infrastrukturë ose infrastrukturën time dhe networkun tim për t'ia dhënë në dispozicion në sportistëve të tjerë të vendit tonë për të arritur sportin më përpara, për dhënë një kontribut tim modest. Ndërkohë sa i përket organizimit që ju thatë, lidhet me sacinë e proteinës, karbohidratit, fibrave dhe yndyrnave, për të marrë një kombinim të cilat janë elementët që ushqejnë trupin. Ashtu siç tha dhe kolegja, pa dyshim është pjesa ushqimore, regjimi ushqimor, i cili duhet të bazohet në këto 4 element përbërës organik të trupit. Po, ndërko, sepse duhet që të zhvillohet masa muskulare, ndërkohë të mos ketë masë diamore, që ta kuptojmë dhe ne të tjerë, ndaj duhet që t'i themi pak tjetër. Në fazën e parë, në atë që quhet masa muskulare, dëndësia, shtimi i dëndësisë muskulare lidhet ngushtë me të marrjen e 4 elementeve që përmenda, protein, karbohidrat, yndyrë, fibra, por me një si të them, intensitet më të lartë, me një sasi më të madhe ku rritet dhe kalorazhi. Me rritjen e këtyre elementeve ti rrit peshën trupore, me rritjen e peshës trupore ti rrit forcën tënde fizike dhe përjedhoi rritet hipertrofia muskulare, masa muskulare. Në fazën e dytë që njihet si definicioni muskular, ti bën të mundur. Faza e dytë pas sa kohë është vjen? Po varet sa të gjatë ti do e ndjekësh fazën e masës. Pra, nëse do bësh viti ka 12 muaj dhe ti po them do bësh 4 muaj, 5 muaj apo 6 muaj fazë mase dhe do e bësh po aq apo po 4 muaj, domethënë pak a shumë aq, domethënë 12 javë, 16 javë fazën e definicionit, ti merr po këto element, ul nivelin e kalorazhit që djegja të jetë, do me thënë, më e madhe dhe ajo që ka ti merë in kami të jetë më i ullët, ti shkrin masën yndyrore, than ujrat në trup, bën atë që quhet dehidratimi i trupit, për të nxjerr muskujt më pak. Po dehidratimi kontrolluar dhe i shëndetshëm, më që të mos krijojmë përshtypje të gabuar. Pa hequr kriprat minerale. Pikërisht. Dhe këtu hyn në loj elementet e tjerë që janë shtesë, që janë suplementet organike, natyrale, të cilat merren nëpërmjet koncentrateve të proteinës, të aminoacidëve, të glutaminës, BCAA-s, të cilat janë elementë të cilat trupi i prodhon, por me kalimin e një moshe niveli i tyre bie. Dhe aq më tepër me intensitet të lartë stërvitje, përsëri bie dhe për ta çuar në nivel optimal, ti merr me ushqim, furnizon me ushqim, por nuk merr në nivelin e caktuar e duhur të nevojshëm. Dhe kështu që të vjen ndihmë këto lloj elementësh për të cilat janë të kontrolluara, se besoj vazhdimisht ju pyesin për suplementet që merrni dhe aty është edhe një kuriozitet shumë i madh. E kish përdorur informacionin njerëzit. Po a kanë efekte anësore? A reflektohen ndoshta me kalimin e viteve? Këto janë suplemente të cilat janë organike, të cilat janë të kontrolluara, të cilat janë të licencuar nga zyrtarisht nga FDA-ja amerikane, gjithashtu nga të gjithë autoritetet mjekësore dhe shëndetësore në vendet respektive, ndaj janë mëse të kontrolluara dhe janë po ato element të cilat i ka mishi, i ka peshku, janë po ato element të cilat meren nga këto. Do me thënë dhe përbëhen në përpunojnë dhe këthejnë në koncentrat. Pra nuk është se janë, është diçka e huaj, diçka e jashme, diçka e prodhuar në mënyrë, po them,
të fabrikuar. Këto janë të gjitha, do me thënë, gjera të manufakturës. Cilat janë komentet, ndoshta më të papërshtatshme dhe të pavend që vinë në adresë kryesisht edhe të femrave se nuk paragjykohet një mashkull, një burr i cili do të skalis trupin e tij, por kur vjen fjala tek femrat kërkojnë që të jetë më elegante, nuk e di nëse po përdor termin e duhur, por skema, stereotipi kërkon që të jetë më elegante dhe më pak muskuj, pra të mos shkojë drejt muskujve të cilët të orientojnë drejt një fiziku pak më mashkullor. Është shumë burrërore. Kështu të thonë? Po, është... Dhe si u përgjigjesh ti? Je frikshme. E frikshme? Se ke shumë muskuj. Komenti e frikshme është frikshëm. Ke shumë muskuj. Gjë që... Shumë femra stërviten, absolutisht, me pesha, kanë fizikë gëgja, por gjithmonë është ajo ideja që ajo ka shumë muskuj, është si burërore. Nuk besoj që të bezdisin këto komente. Absolutisht. Më stërviten për vete, për aq kohë sa ndihem mirë me veten edhe me fizikun tim, pa krenësi kanë mendimet e të tjerëve, unë do vazhdoj të bëj punën time. Ke kolege, sa është, le të themi, numri i vajzave për afërsisht, jo do mos dëshmërisht temi një numër... Ka shumë, të kuptojmë që trendi po vjen në rritje, edhe nga gratë që duan bëjnë pjesë tyre kompeticioneve? Shumë, por është problemi që nuk në kompeticione nuk paramarin, nuk ka pjesëmarrje. Nuk marrin pjesë në kompeticione. Jo, edhe pse ka shumë, pa fund, dhe stërviten goxha mirë dhe kanë goxha fizik, prapë te kur vjen puna te kompeticioni, te marrja pjesë çalon. Po pse hezitojnë? Komplekse, nuk e di, domethënë nuk arrit ta shpjegoj. Unë vetë. Çfarë do të marrin? Unë besoj. Se hezitojnë gratë. Besoj në radhë të parë. Marrin pjesë në kompeticione. Në radhë të parë, të stërvisësh trupin është jetë e shëndetshme dhe është kulturë mbi gjitha që ti kujdesesh për vete. Pra nuk mjafton vetëm pjesa e higjienës personale, nuk mjafton vetëm pjesa e veshjes edhe make-upit ke femrat, por është shumë e rëndësishme mbi të gjitha pjesa e brendshme organike, shëndeti dhe ajo e dukshme, sepse thamë jemi qenie sociale dhe pjesa pamore është kontakti i parë dhe shumë e rëndësishëm për të kuptuar e për treguar kulturë. Ndaj kur shikoj një vajzë si Ina, duke qenë po them dhe profesionist dhe jashtë profesionist, duke parë me të dy këndvështrimet, unë shikoj një person që merret ka kulturë për veten e tij dhe kujdeset për veten e tij dhe ka një bën një mund të jashtëzakonshëm për të arritur në këtë pikë. Jo çdo kush e arrin dhe kjo lidhet ngushtë me shëndetin jo vetëm fizik dhe organik, por dhe me shëndetin mendor, por dhe me në aspektin shpirtëror, emocional, niveli ankthit, gjumi është më i mirë, niveli ankthit bie, pra janë në kompleksitet, pra një trupi, një mendje shëndosh, një trup të shëndosh është edhe shpreha e vjetër. Është shpreha dhe një filozofi e tërë në fakt. Pa dyshim, ndërkohë ekzistojnë paragjykime për sportin në përgjithësi, çdo sportist shikohet me një sy tjetër, aq më tepër sporte të forcës dhe aq më tepër kur vjen puna tek një femër. Por unë duhet të theksoj që të jesh një sportist i mirë, në radhë parë duhet të jesh njëri i mirë, duhet të jesh i gjithanshëm, dhe ky sport, unë e theksoj që janë njerëz të cilët unë i quaj shkencëtar, për arsye sepse duhet njohësh mirë organizmin tënd, duhet njohësh mirë kombinimet kimike, çdo gjë është alkimi. Më pas janë artistë, sepse këta sportistë, apo ne sportistët, ne performojmë në skenë, ne është pjesa koreografike e sinkronizuar me muzikën e cila të bën ty dhe pjesën skenike të domën performancën të ndë në skenë, gjithashtu lidhet ngusht dhe me pjesën e bazës që është sporti. Pra je artist, je sportist, je dhe po them një lloj intelektuali i mirëfillt në pjesës si organizonë. Në Shqipëri, si që ta dhe kolegja, ka mjaft femra shumë të servitura, ky paragjykim i ndjek për të dalë në skenë, krijohet vetvetiu një kompleks të dalësh domosdoshmë sepse është ndryshe të dalësh për një kompeticion bukurie femërore dhe ndryshe të dalësh për një kompeticion muskuloz, po e quaj unë, po bukurie femërore gjithashtu. Bukurie femërore, po që lidhet prapë me muskujt dhe muskujt janë më tendencë maskullore që në krijimin që në koncept. Ndërkohë, theksoj që në sportin ton ka disa kategori. Ka kategori, domethënë, fitnessi që janë me linja shumë elegante, shumë femërore, që janë të linja të modeleve që në shikojmë në për pasarela, kemi ato të linjave më sensuale, do e quaj, që lidhet ngusht me wellnessin, që ne kemi dhe një kampione bote, Gentiana Beqa, ndërko kemi dhe kategori tjetër, do me thënë, body fitness, fizik, ka deri lojera, deri në fit games,
Dhe pasaj janë dhe sigurisht firma që janë bodybuilding të mirë firë, por në, në Shqipëri nuk kemi madje më duhet se vetëm një vajzë ka dalë, Olta Plic, që ka dalë në kategorinë bodybuilding, ndërkohë që Ina nuk është kategori bodybuilding. Po, po. Më kupton, është kategoria e body fitness. Body fitness, që është domethënë sportive, një trup femëror sportiv, dhe nuk ka më mirë mendoj unë. Patjetër, nuk ka më mirë dhe nuk ka më shëndetshëm. Folëm për ushqimin, por duhet më tregosh sa kohë kalon në palestër, se besoj pyetja që të bëjmë vazhdimisht është që ditën në palestër i ti? Jo, absolutisht, edhe un kam punët e mia për të bërë përveç palestrës, por prioritet ngelet gjithmonë palestra. Për qëllimin që kisha ishte jo vetëm për qëllim, këtë qëllim gjithmonë kam pas gjithmonë prioritet palestrën. Domethënë shëndeti im kryesor, sepse nuk është vetëm dukesh bukur, po siç e tha dhe kolegu, është edhe të ndihesh mirë me veten, sepse rrit edhe vetbesimin, edhe ka ato benefitet e veta, ka përfitimet e veta. Kështu që përveç po shkon çdo ditë në palestër. Patjetër, 6 herë. E nis ditën në palestër, 6 herë është orari që ti preferon. Atëherë un zgjohem gjës që mbaroj vrapin, mund të bëj vrap, mund të bëj ecje, sepse kam si natyrë të dal, të marr ajër, të paktën në shpenzoj një orë për veten time, ajo është në natyrë. Pastaj mëngjesin konsumoj, shkoj në punë, mbaroj punën, shkoj në shërbime, fitness trainer. Trajner fitness. Kështu që e ke punën në palestër. Kur ke, kur ndjek pasionin, kur bën atë që ti dëshiron, ke akoma më shumë kohë për vete, po edhe për trajnuar tjerët. Kështu që je në dispozicion të njerëzve gjatë gjithë kohës. Dhe besoj se motivon edhe vajza e gratë të tjera që bëjmë pjesë e këtyre kompeticioneve për të treguar atë energjin. Investim të përditshëm që bëjnë për veten e tyre. Mundohem të përcjell gjithmonë atë energjinë pozitive, atë energjinë time që kam ndaj sportit, t'i jap gjithçka që edhe ato t'jen, do me thënë, se varet për çfarë vinë në palestër, se jo gjithkush e ka prioritet. Pa tjetër, disa e kanë për nga ana mentale, disa e vinë që nuk ndjen, nuk duhen pin kave, vinë aty, bëjnë muhabet, zinë shoqëri, ka arsyet ndryshme cilët i sjell, njerëzit vinë në palestër. Nuk është se e kanë prioritet siç e kam unë. Patjetër. Dhe sigurisht që ju ftoni të gjithë të bëjnë një jetë aktive dhe të ushqehen shëndetshëm, të kenë një stil të mirë jetese, pavarësisht në qoftë se duan ta çojnë këtë në një nivel konkursi ose jo. Unë ju ftova për një kafe, por nuk ju lash fare që të pini këtë kafe të paradites. Besoj regjimi juaj ushqimor u lejon, apo jo? Sigurisht. Bukur. Ina, të mirëpres sërish në Vilën 24 me synimin e radhës që ke vendosur dhe me titullin e radhës. Marin, do të kisha shumë kënaqësi të zhvillonim një bisedë si personazh këtë herë, të njohim edhe të shohim se si e ke vendosur në balans të qenurit diplomat, por edhe një person që i është kushtuar bodybuilding, këtë sporti profesional, profesionist. Kënaqësi. Shumë kënaqësi, kënaqësi ime. Faleminderit shumë, faleminderit edhe ju që qëndruat në shoqërinë tonë. Vazhdim të mrekullueshëm të ditës. Mirupafshim.